Në teatër ishte një përvjetor i ditëlindjes Kadri Roshit. Dhe të gjithë kolegët e tij thanë mrekullira, çuditëra, si mund të thuam për atë. Dolëm në obor dhe i thash, profesor nuk munda do të isha shumë e rënd teatër, sa isha emruar. Nuk pata do të kurajon për të folur, por unë do të flisja ndryshe. Do të thoja që ti je zakonshëm, ti je i rrallë, ti je i pakrahasuar, por je edhe rebel. Dëshuron dhe peshkimin, po do dhe një teke raki, po do dhe të ikësh një ditë, dhe të mos shkosh këtë unë ishe shgjirimi. Do dhe këtë rebelimin tëndë, unë ja vë këti shpirtit artistit madhë që keni jo, kështu që nuk do doja të fisja vetëm sa i mirë, po doja të thoja që jo, a i ka që shumë i ndryshëm. I ka pasur të gjitha brënda karakterit ti, sepse nuk mund të amendosh do të një artist madhë, që mund të krahasohet me një gjeni ashtu siç mund të krahasohet Kadri Roshi, dhe të jetë vetëm një njerëz korrekt, punëtor i jashtëzakonshëm, por ashtu si donte punën, donte edhe çdo gjë tjetër. Donte edhe të gëzonte me miqtë e tij, që nuk ishin vetëm artistë, por dhe popull që e donin shumë, dhe të tokte një gotë raki. Ky ishte Kadri Roshi për mua. Dhe ai më tha, vajzë, ke bërë një gabim që nuk e the.